Bonjour la classe. Les thèmes qu'on va traiter aujourd'hui sont je, à la gare, les moyens de transport. Résultats d'acquisition des compétences de la domaine selon les trois thèmes sont mettre les phrases en ordre, jouer, décrire la matinée, identifier les personnages, interpréter les situations, exprimer les moyens de transport. Mots-clés sont les dominos, la matinée, le train, l'avion, la voiture, le métro, le tram. Pra dhe njerë të dashur nxënës, tre temat që do të trajtojmë sot janë Super Club lojra, në stacion dhe mjetet e transportit. Rezultatet e të nxënit, sipas kompetencave të fushës, të tre temave janë të vendosim fjalit sipas radhës, të luajmë, të përshkruajmë mëngjesin, identifikojmë personazhet, interpretojmë situatat, të shprehim mjetet e transportit. Fjalët çelës janë dominotë, mëngjesi, treni, avioni, vetura, metro dhe tramvaj. Po të shfletojmë librin, faqe 57, dhe ta shikojmë me vëmendje Super Club, do të shohim dhe do të kuptojmë që do të luajmë me domino. Por kësaj radhe pak më ndryshe duke interpretuar edhe në gjuhën frënge. Pra, më konkretisht, dominot janë të ndara në të djathtën tonë me figura të cilat tregojnë një veprim dhe në anë të saj, pra në bri të saj, në krahun tjetër, veprimi përshkruhet me fjali. Po të vërejmë me vëmendje, figura nuk ka lidhje me fjalit në figurat konkrete tani. Qëllimi i lojës është të shoqërojmë fotot me një fjali përkatëse. Gjithashtu, fjalia duhet të jetë në kohën e tashme, në prezant, ose në kohën e shkuar të përbërë, pra në pasi kompoze. Atë do ta vendosni ju. Ju a kujtoj mësuesja që zgjedhimin e foljeve në pasi kompoze avec le verbe avoir e kemi marrë në videon e kaluar. Në këtë mënyrë do të përshkruajmë mëngjesin e Maris, Adrienit dhe të prindërve të tyre. Është një lojë shumë interesante. Po të shfletojmë librin faqe 58, shohim dhe do të kalojmë tek unité 8, pra kapitulli 8, à la gare. Po të vejmë re tek figura, do të shikojmë situatën në radhë të parë. Do të shikojmë tekstin e një telefoni dhe çfarë tjetër. E qeni dot? Mjetet e transportit. Mjetet e transportit janë disa të cilat ne do t'i mësojmë dhe do t'i trajtojmë sot në gjuhën frënge. Fillimisht do të lexojmë tekstin, për të cilën e kuptuam pak a shumë se për çfarë bëhet fjalë. Personazhet në tashmë i kemi shumë të njohur, janë Max, Ana, Stavros, Mila, Yusu, Lea dhe Manon. Fillojmë pa humbur kohë me leximin e tekstit. Ana, j'ai lu ton texto, di Max. Pra thot Maxi, Ana, kam lexuar mesazhin tënd. A quelle heure arrive ta cousine? Në çfarë ore vjen kushurira jote? Ana, à 15h22, tu viens? Pra në 15:22 minuta, do të vish? Max, ok. E comment tu vas à la gare? Ok, po si do të shkosh ti në stacion? Ana, en bus et à pied, me autobus dhe në këmbë. Max, ah bon, moi je vais directement à la gare avec mon en vélo. Po mirë, thot Maxi, po shkoj drejt në stacion me biciklet. Ana, fais attention voiture, bëj kujdes nga veturat. Stavros, allo Mila, où es-tu? Qu'est-ce que tu fais? Pra, allo Mila, ku je ti? Çfarë po bën?
Mila, je suis dans le tram. Jam në tramvaj. J'ai rendez-vous avec Anna, kam takim me Anën. On va chercher sa cousine française. Pra do të kërkojmë kushurirën e saj franceze. Stavros, j'accompagne mon père à l'aéroport. Il va prendre un avion. Pra unë po shoqëroj babaj në aeroport, a I do t'i hipi një avioni. Après, je vais prendre le métro pour aller à la gare. Qui appelle Max? Pra më pas, do të marr metron për të shkuar në stacion. Kush e thirri Maxin? Mila, Anna a écrit un texto à Max. Pra Anna I shkroi një mesazh Maxit. Anna, voilà ma cousine Léa et ses amis Yusu et Manon. Pra ja kushurira ime Léa dhe miqtë e saj Yusu dhe Manon. Yusu, Léa, Max, c'est toi? Pra një zër Yusu dhe Léa. Max, ti je? Anna, pas possible. Vous connaissez Max? Nuk është e mundur. Ju e njihni Maxin? Manon, c'est une longue histoire. Është një histori e gjatë. Shpejt e shpejt, me mësuesen do të citojmë një çik fjalët e reja. Mon nouveau, à la gare, në stacion, texto, mesazh, en bus, me autobus ose në autobus, à pied, në këmbë, directement, drejt, le tram, tramvaj, j'accompagne, po shoqëroj, pas possible, nuk është e mundur, long, e gjatë, histoire, histori, à l'aéroport, në aeroport. Shpejt e shpejt, pa humbur kohë, do të kalojmë dhe tek tema e tretë, ku kemi për të cituar mjetet e transportit. Donc, les moyens de transport. On va citer partout. Un hélicoptère, pra një helikopter, un tram, një tramvaj, une moto, një motor, un vélo, një biciklet, un bateau, një anije, une voiture, një vetur, un train, një tren, un camion, një automjet I madh, kamion, un bus, një autobus, un avion dhe një avion. Të dashur nxënës, me këto fjalë që morëm, mjetet e transportit, ju mund të bëni 5 fjali me 5 mjetet e transportit që dëshironi ju. Atë do ta zgjidhni ju. Kush t'ju pëlqej? Merci pour votre attention et shpresoj që të kem qenë e qartë me ju. Au revoir, à bientôt.